Reshjet e shiut që po vijojnë me intensitet të lartë kanë sjellë rënje gurësh, të cilat kanë sjellë bllokime të disa rrugëve në Shkodër. Në aksin Tamar Vermosh ka pranitë të gurëve dhe inerteve. Pranitë e inerteve ka edhe në aksin Shkodër-Koman, por rruga mbetet e kalueshme. Në aksin rrugor Shkodër-Prekal ka vërshim të ujit, por rruga mbetet e kalueshme. Reshjet e shiut janë shoqëruar dhe me reshje dëbore në aksin Bogë-Theth. Është e pamundur ndërhyrja pranë zonës së tuneleve panoramike, ku për shkak të orteqeve të borës është bllokuar rruga. Autoriteti rrugor shqiptar ka njoftuar se në disa prej akseve po punohet për të hequr dëborën nga rruga. Domin e llogoritaj që vjen me po atje, un kam 4 delëmser, 8 katat janë me sallate, me spinak, me kulturat e dimit, janë të gjithat për mëtnë. Alo, prap sot i kena mjall për dytën herë për kulturën e dimit, edhe kena ujin sot me ansera, edhe në bar. Është shtritit, tu i bosh kargimet, edhe ka ardhë në këtë kohë sa po shkojmë si në para vëtë deqë si ke, ujin në vërë, o borë gjithë tonë. Për ne si bjenë në mëndë kërkuj, as kërkuj mi tokë. Kërësisht severis, po jalonë bashkia s'ka forës me na po adame tonë. Dy premetit e para kena morë, dy nima edhe një bombel gazit bashkë. Ja, ka kanë nima. Të dyja nimet kanë pasë, diko ka 7-18 milik material më nëtë, një ja, ka kanë nima. Na jena fshatarë ma dja, na jetoj me token, toka është nuj, nuk kena jetes ma ato. Kënë një apel? Apel kena që vërija marrë me po dame të faktit, vetëm fakti që ashtë. Kena mjallë grunë e ka marru, kur të hekë bukën për i gojet, dame tjera, që të mi dhëgrit? Ta në grunë që kena mjallë si mjetë, i ne kanë shku dam. Okay. Unë jam banori i kisha, jetoj me bëjshë. Kam gjenë e migrim, më pëlqen me jetu në tërë, në tokë të emën, në tërë. Kam dame shumë për shumë zërë. Unë kam 4 dëlimse, jetoj me ta, së të më ujë, për njëmë në kërë ujë, vështë du ujë. Mi ka për ishte ta. Kam jalë grunë, mi ka për ishte ta. Ne e vërë ujë, jetoj me tokë. Tokë është në ujë, është një mujë. Vetëm vetë ditë ka dalë i ka rrugë to, se fushet një mjetë, prapë me ujë më qëtë. Që mjetë e sënonë. Duhet me pas në imë, ja e mërgjenta, ja. Unë nuk tam në lanë për shirëzjen e për dhe e që në mërgjenta, se zumi i përmenë, që është në tokë 24 orë. Dekon. E në të shimuj në ujë, edhe kërë atë dalë. Dua të theksoj se institucioni prefektit me të gjithë bashkitë e prefekturës ka qenë non-stop në monitorimin dhe në shikim për të menaxhuar mirë situatën e këtyre ditëve. Dje ne ishim pikrish këtu në Obot, ishim në Vaun e Dejes, ishim në Lumin Buna, në Drin, pikrish për të menaxhuar dhe monitoruar edhe prurjet nga kaskada e Drinit dhe për ta matur atë hap pas hapi. Kjo ditë e sotme ishte e pritshme, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për bazenet e Drinit, po bëhet fjalë edhe nga rreshjet e prejve, prurjet e tyre që këto ditë kanë qenë të shumta. Dhe unë them se jemi në një situatë shumë të menaxhueshme. Në këto momente që flasim, kemi vetëm 500 metër kub nga heci hidrocentrali i Vaudesit që derdhet, është një gja normale, janë 5 turbina që janë në punë. Dukuria që është sot, kemi një rritje të nivelit të Bunës, kemi një rritje të nivelit të liqenit të Shkodrës që ka impaktu dhe këtu ku ndodhemi sot. Jemi të gjithë të përgjeshëm për një situatë të tillë atmosferike, të pritshme, por të menaxhueshme. Në këto momente që flasim, përveç se rrugës pra qafthore Bogë që është qafthore Theth që është ndaluar, rrugët e tjera janë të gjitha në qarkun e Shkodrës, të gjitha të aksesueshme. Si rezultat i natës së mbrëmshme që të gjithë ju e dini, kemi vështirësi me energjinë elektrike. Kemi shumë problematika që po zgjidhen hap pas hapi, sepse kemi pasur edhe tek operatori ose T-ja, jo vetëm të OSHE-ja. Për shkak të prurjeve të mëdha në Shkodër ka dalë nga shtrati lumi Buna dhe deri më tani raportohet për një sipërfaqe të përmbytur prej rreth 1000 hektarësh. Rruga e Obotit është e kalueshme vetëm për mjetet e larta. Sipas informacioneve zyrtare, situata në akset rrugore është si më poshtë. Aksi Shkodër-Koman ka vende me mbetje, ndërsa firma po punon për ta bërë rrugën të kalueshme. Aksi Shkodër-Vermosh ka dëbor, por është e kalueshme me zinxhir. Aksi rrugor Shkodër-Theth është e kalueshme, por ka prani dëbore, ndërsa lëvizet vetëm me zinxhir.
Vazhdojnë rreshtet e shiut dhe dëborës në qarkun e Shkodrës deri tani pa probleme. Nga OSHE informohemi se ka shumë probleme të cilat po përpunohen për të bërë një përmbledhje. Ka patur probleme linja OST-s 110 që furnizon Bushat Lezhë. Probleme ka në fusharës Vaudejës, Rendës, Dajqe, Trush, si dhe Zagora me Kelmendin.